Nuk do të ndyjmë dorën me këta qelbësira. Fajet për hallet tona i ka baba Dovleti. Shqiptarët nuk janë as turq, as grekë, as të tjerë të huaj përveç shqiptarë, të cilët kanë të drejtë të rrojnë në Shqipëri si komb. Sulltani është pjellë e barbarisë. A ka ndonjë njeri të mos donjë të rronjë i lirë? A mund të jetë vallë ndonjë komb i cili të dojë vetvetiu të rrojë ndën gubernë të huaj? Asnjë. Ne nuk kemi as lidhje me osmanët, asnjë gjuhë, asnjë histori, as fis dhe as farë. E pra si mund të rrojmë me ta dhe t'i duam ata? Aferim! Mirë e A do të bëhet Shqipëria more bir, si kombet e tjerë, apo do heqim e do vuajmë gjithmonë kështu? Do të bëhet o xhaxha. Nga ju, nga opinga që jeni shtylla e kombit. Nuk do të ndyjmë dorën.